Pas ka ngeshur Ty të ka në që ti të kthehet. Sa është shumë e sinqertë. Edhe është mirë. Ne na nuk është gjë. Ka jam jetë brenda. S'ka bërë asgjë. Këtë që po bën. Kërkon llogari për diçka që nuk ka përgjegjësi Gerta. Nuk ka përgjegjësi kur i kërkon një këshill, një mendim dhe do të thotë mendimin e saj, që është i drejtë, nuk mund ta quash si sulm. Jo, ka qenë të tjera. Jo, qëmse ajo nuk e mendon të drejtë një veprim tëndin, do ta thotë. Po nuk quhet tallje, nuk quhet tallje. Qëmse ajo është gabim, qëmse ajo Edhe nuk do të të më Mjaft tani, mjaft, lëre, mjaft e ule, mjaft. Je ti pabesi në këtë mes, ti akuzon. Shko tani andej a lëre. Nika ma, aman, ti mos. Ik ti tani andej. Mjaft. Mos mirënjohës. Mos fol, ama. Plot me mos mirënjohësa këtu. Ti ama. Jo, unë flas. Nuk të pëlqen ty kur flas, unë se flas të vërtetën. Mjaft, mos mirënjohës je. Çfarë? Je total. Jo. Si që i ka total? Nuk ishte asnjë lloj përdorimi këtu. Asnjë lloj përdorimi. Ti përdoresh nga të tjerët këtu. Jo, se ti përdoresh nga të tjerët këtu. S'ke nevojë vëlla me bë familje. Po lëre se kemi qenë gjithë aty kur Gerta ka bërë biseda me Lorin, gjithmonë e ka vlerësuar, i ka thënë një e ëmbël, o zonjare, je funny, vazhdo kështu. Mos rri me Jozin, se i thotë të drejtën që mos rri me Jozin se të ul në lojë. Të ul në lojë dhe nuk i pëlqen Lorin kjo gjë, nuk do të thotë që e sulmoi Gerta. Kush është më e fortë në lojë? Loredana apo Gjesti? Sa lidhje ka, më Po lidhje ka kjo?